Giovanni, me vuole fodò? Cioè, Giovanni te! Oh, scomni san el se campian meni. Apo jeton Kosovo? Shka meni mir kur gjo hita par. Po shka ini çum kop me kit Kosovo be zoti jo vroft. Po shka ini çu kop re pa ako tuk ma pjellore si Kosovo. Çe gjum kepen mraft e del mor. Mrap? Me mujtë dhe qëta politikanë duen mi mjellë mrapsht e me dolë mjarë. Je më stani, valohi! Je loj më stani! Je valohi më stani se qashtu edhe kina mjellë, më stani se qashtu i kina gjuë mrapsht për këta qashtu i mordë. Ka drejt që ki se qite jashtë tri për qashtu i kisë. A nite mëre, jo për shlita shlita. Ka për gripi 12.0 ne me instalue. Po? Po, me tëra qaj grip për fëllëshe palidhje. Në të një se ku t'je gripi t'shkojnë hunte, t'je shëshe temperatura bip t'o! Ama t'shkojnë hunte, shkën aftëbusi e kere t'shkojnë e! Shë për dola, gëm, i kish rati i Valensiles. Kusha Valensiles? Një far analisti i lë. I kish rati, kish full për diaspër? Shka ka full për diaspër? Diaspër, adë me kënë... Kish thonë dishka, nuk e dim alfabetin, a jenë të alfabet, e mropa alfabet, alo këtë divesh, dishka që është të dishka. A i ka thonë për diasporen. Valensylla. A i thonë ti ti me pare diasporen se ke bo analizat edhe e bo analist. Po me pare diasporen sa ju i bëg mas pari. Bravo atë kose, me shkeko diaspora, pasi e vrot. Përre, shi, o, bone, ti. Valensylla. Dere kje gjellë s'ke pas mi këti, sërt, sërt, gjellin sërt diaspora. Fërha jute. Ti me t'nje këdej lëpsh papuqe. Allahile anive, shëpër. Wallahi në kniva, sali se kesh të gri patate me qitë një qërë me këmpira. Qërë me këmpira? A i qitë e pat një gjona me domote? Pe, për i griva të kasravit, sa thashtë ta bëri salot me trangoj. Allahile së të gjithë akro, anive që farë në një sërën e kësovesh? Kësh, lirteta? Jo për një asha që bardak i borë. Kë mimoza? Jo për shabit. Lida! Oj, joj. Koda! Bujupi! Ja të shkabina! Kësh, për! Për, më shumë ljallë, më qëllë mëre! Ja, Ministja Integrimeve Evropione! Zinë që përdi, për, hajt! Kjo Ministja Integrimeve Evropione, tha, Kosovarës po mujnë me dollë për jashtë asë jenë bo kaps! Kaps? Për! Këtë rrë, për nëjësën! Tha, kaptori që i kopë të tha, liberalizimi vizau! Shetit! Për shumë të asë po mujnë me dollë? Ka ka mirë mëre me qutë nëjë doktor, pjallon as A njëve ti për këtë këllimin, për këtë këllimin e gjelësi. Po? Ja këshin qitë që në njëtët. Ta këtë ka bo mirë, haj. Për shëfë një, për shëfë një. A njëve mërë shka tha Ramushi? A? A njëve shka tha Ramushi? Po bre, tha Kosovë, tha Ramushi për du me bo Gjermani, Kadria tha Kosovë për du me bo Zvicër, tash, më ka mush një manjes për di jam rajtën në Gjermani, janë Zvicër. Kanë pronë të kurë të ma mire të qërë. Do më lohi me rëndësi rindën ta. A jem më të ranë lepqë? Ha, bre. Ha? Ha, qka ka? Që të publikë është të svedisështë? Po? A njeve ti, a njeve ki tjetërën? Ha? A njeve Halil Mateshi. Halil Mateshi, qa ka? Halil Mateshi, a se ke nija? A i se kse i kemi tavolina? O Ermoli është taj që këtë një të vëllë. O Ermoli, o, kur ka kësy Halil Mateshin e për talë vëllina, lumi biska, di shka shka të apërinë. O Sani, a përbdoket, ku më posënë me thonë qitati më herë. O se u gukë të ta. Gjallëte, Halil Matu është i ku i shikë e këtu një herë në për televizion. Gjom, anjë me më në pëdoll? Qysh? Po, anjëte! O, s'kom një sen e se kam plan me një. Apo jetën Kosovë? Shka me një mirë, kur gjohën të të përë? Po, shka i një që unë këpë me kitë Kosovë e zotë i ovroftë. Po, shka i një që unë këpë bre për ako tuk ma pjellore si Kosovë. Po? Që e gjumë kjepën mraft e del marë. Mraft? Me mujtë dhe qëta politikanë duen mi mjellë mrapsht e me dolë mjarë. Je më stani, valohi! Je loj më stani! Je valohi më stani se qashtu i edhe kina mjellë, më stani se qashtu i kina gjuë mrapsht për këta qashtu i mordë. Ka drejt që i ki se qitë e jashtë tri për qashtu i kisë. A njëte mëre! Jo për shlita shlita! Ka far gripi 12.0 ne me instalue. Po? Po, me tëra qaj grip për fëllëshe palidhje. Në të një se ku t'je gripi t'shkojnë hunte, t'je shëshe temperatura bip t'o! Ta t'shkojnë hunte, shkën aftëbusi e kere t'shkojnë! Shë për dola, gëm, i kish rati Valensiles. Kusha Valensiles? Një far analisti lë. I kish rati, kish full për diaspër? Shka ka full për diaspër? Diaspër, adë me kënë... Kish thonë di shka,
nuk e din alfabetin, a jetë alfabetin, amro pa alfabetin, nuk e divesh, diçka që është të diçka. A i ka thonë për diasporen. Valen syla. A i thonë ti ti me pare diasporen se ke bo analizat edhe e bo analist. Po me pare diasporen sa ju i bëk mas pare. Bravo atë kose, me shka ko diaspora, pas e vrot. Pare. Si, o bone, ti. Valen syla. Dere kje gjellë s'ke pas mi këti, sët, gjellën sët diaspora. Besa jute. Ti me t'nje kdej lëpës pa puqe. Allahile anivesh. Wallahi nuk niva sa lirë se kesh të gri patate me qitë një qërë me kumpira. Qërë me kumpira? A i qitë e pat një gjona me domote. Pa, për e griva të kastravit sa thashtë ta bëri salot me trangoj. Allahile së përbim akro, anivesh që farë anivesh e kësorvesh. Kësh, lishtita? Jo për një asat që bardhak i borë. Kë mimoza? Jo për shafi. Gjida! Oj, joj. Koda! Bujupi! Ja të shkabina! A kësh, për! Për, më shumë ljohë, më qëllë mëre! Kjo Ministja Integrimi Evropione! Zine që pedi, për, hajt! Kjo Ministja Integrimi Evropione, tha, Kosovorës po mujnë me dollë për joshta si e në bo kaps! Kaps? Për! Që të rafa nëjstan? Tha, shkaktori që i kopë që tha, liberalizimi vizau! Shetje! Për shumë thas po mujnë me dollë? Ka mirë mëre me qute nëjë doktor, pja dhona si hopi me të leqinë! Sali, anive ti për këtë këllimin, për këtë këllimin e gjelësi. Po? Jakshin qitë që në ditët. E këtë ka bo mirë, haj. E për shëfnitë, e në shëfnitë. E në kërët nga. Anive mërë shka tha Ramushi. A? Anive shka tha Ramushi. Po, bre. Tha Kosovë, tha Ramushi për du me bo Gjermëni, Kadria tha Kosovë për du me bo Zvicër, tash, më ka mushni me anjes për dija më rajtën e në Gjermëni, janë Zvicër. Pra në tronë, të i kur të ma mirë të atje. Pra në lohi, me rëndësirin dhe në tam. A jem më të ranë lepq? A, bre. A? Ha, qka ka? Që të publikë është e Svedisër. Po? A njeve ki tjetërën. A njeve Halil Mateshi. Halil Mateshi, sa tha? Halil Mateshi, ashe kënia? A i se këse e kemi tavolina? Uer, moli është taj që këse një tavolina. Uer, moli, o, kur ka kësy Halil Mateshi në për tavolina, lumi biska, di shka këtë të përkëjnë. O, Sandi, a përbdojë këtë, ku më posën e me thonë qitati me herë? Ma se u këtë të ta! Da! Gjallëte, Halil Mateshi ku i shike këtu njëherë në për televizion. Gjallë, anijë me më në pëdollë? Qështë? Anijëte! O, s'kom një sen el se kam plan me një. Apo jetën Kosovë? Shka me një mirë, kur gjohën që tatë përë? Po, shka i një që më këpë me kitë Kosovë, e zotë i ovroftë. Po, shka i një që më këpë, bre, pa a ka tukë ma pjellore si Kosovë. Po? Që e gjumë kjepën mraft e del marë. Mraft? Me mujtë dhe qëta politikanë duen mi mjellë mrapsh e me dollë mjarës. Je mëstani, valoj, je loj mëstani. Je loj mëstani se qashtu edhe kina mjellë, mëstani se qashtu i kina gjuë mrapsh për këta qashtu i mordë. Ka drejt që i kise qite jashtë tri për qashtis. A nite mëre. Jo për shmalta shmë. Ka pa gripi 12.0 me instalue. Po? Po, me tëra që e gripë për fëllëshe palidhje. Në të një se ku t'pje gripi, qkojnë hunte, t'esh është e temperatura bip, ta! Ta, qkojnë hunte, është ka naftëbusi, e kere qkojnë! Shqe pëdolla, gëm, i kish rati Valensilës. Kusha Valensilë amashtoj? Një farë analisti, ilja. I kish rati, kish fëllë për diaspërën? Shka ka fëllë për diaspërën? Diaspëra dhe me kënë... Kish tonë dishka, nuk e dim alfabetin, a jetë të alfabetin, a mro pa alfabetin, a nuk e dimesh dishka që është të dishka. A i ka thonë për diasporen. Valen syla. A i thonë ti ti me pare diasporen se ke bo analizat edhe e bo analist. Po me pare diasporen sa ju i bëk mas pare. Bravo atë kose, me shme ko diaspora, pas e vrot. Përre. Si, o, bone, ti. Valen syla. Dere kje gjellë s'ke pas mi kësi, sët, sët, gjellin sët diaspora. Besa jute. Ti me të një këdej lëpsh pa puqe. Allahile,